Peshkaqen i rallë në gjirin e Vlorës. Një peshkaqen i rallë është gjetur në gjirin e Vlorës. Burimet bëjnë me dije se është gjetur i ngordhur një peshkaqen dhelpër i quajtur në gjuhën shkencore Alopias vulpinus. Peshkaqeni është marrë dhe dërguar në laborator ku do të kryhet studimi dhe më pas do të balsamoset. Peshkaqeni i këtij lloji është i rallë në ujrat e detit me zë. Peshkaqeni dhelpër është një specie e rallë në ujrat tona dhe jo kërcënuese për jetën e qytetarëve, pasi ata nuk kanë sjellje agresive ndaj njerëzve. Foto është marrë nga Aleksandër Golemaj.